Tendenca në rriti importeve të madrave të konsumit në muajt e partë të vitit po ndikon djeshëm të konsumimi madrave të vendit. Kështu produktet e konsumit si bira e vendit dhe kafja kanë shënuar një rënje. Uljen më të lartë po e shënojnë importet e kafes, një të reguës i frenimit të konsumit në bare e restorante. Ndikim ka si rritje e vazhdueshme të shmimeve, ashtu dhe reduktimi i popullsis, sidomos i të rrimve, që ishin konsumator të regullt në lokale. Si pas Ministrisë e Finansave për dy mujorin, importet e kafes ishën rreth një miton me një të kurje prej 28.5% me pas vjetore, por ndryshen nga kafeja importet e birës kanë rritjet të ndjeshme, por më shumë se për mjërsim të konsumit. Kjo tendens ka ardhru nga zëvëndësimi birës vendase me ato të importit, pas dy fishimi të akcizës e birës vendase. Prodhuesit vendas kam pohuar më herët se kostot e prodhimit të birës janë rritur nga shtrejntimi lëndëve të para dhe rritja akcizës shka ka favorizuar importin. Për këta është sye, produesit e birës janë drejtuar edhe gjukatës kushtetuese për ndryshimet në ligjin e akcizës. Nga janari 2023, kompanijës shqiptare po paguajnë dufisht të vlerës së taksës. Për dy mujorin, importet e birës arritë në mbi 5 milion litra, me zjerim prej 56% me bazë vjetore, nivelli më i, i 10 viteve të fundit, ndërsa importet e karburanteve kam vijuar të dëndësën ulse. Do se qmimet e naftës kanë zbritur përthuaj se në nivellet e parasulmeve të Rusis nda Ukrajinës, që shkaktoj një stuin në tregjet vitin e kaluar.